Transparency është një hapësirë televizive komunikimi me qytetarët, financuar nga projekti për një rritje të transparencës së qeverisë vendore, i mbështetur nga ambasada e Zvicrës në Tiranë përmes Lëviz Albania. Cikli i bisedave dhe synon të përmirësoj shërbimet të ofruara nga administrata e Bashkisë Vlorë përmes rritjes së aktivizimit qytetar në identifikimin e problematikave, trajtimin mediatik të tyre me pjesëmarrjen e ekspertëve në fushat respektive, instalimin e një dialogu konstruktiv mes qytetarëve, administratës bashkiake, përfaqësuesve të jetës akademike, biznesit, medias, sistemit juridik dhe shoqërisë civile. Transparency është një mundësi që ju të prezantoni shqetësimet, është një mjet që synon të krijojë një orë shpesh të munguar mes zgjedhësve dhe të zgjedhurve. Përmes këtij emisioni dhe portalit Tiflet, ju, qytetarët e Bashkisë Vlorë, mund të bëheni efektivisht pjesë e vendimarrjes. Gjithçka që do të përcjellni dhe që do të verifikohet nga stafi ynë përmes zbatimit të principeve të gazetarisë investigative, do të jenë referencë këtij emisioni televiziv. Një dimension televiziv që do të vendos përballë bashkinë me komunitetin, ku do të kërkohet të evidentohet e vërteta dhe të diskutohen mënyrat e zgjidhjes. Nga 13 shtatori, çdo javë, në ekranin e televizionit 6+ i Vlora, ideuar dhe drejtuar nga Harilla Koçi. Përmirësimi vjen kur jeni pjesëmarrës, përmirësimi vjen kur denonconi padrejtësitë. Të dhëruar të shkues, mi mbrëma ju përshes nga studio e emisioni Transparency këtu në televizionin 6+ i Vlora. Jemi sot në edicionin 12 të këtij cikli debatesh dhe kemi arsimin. Ju kujtoj se emisioni Transparency është pjesë e projektit për një përmirësim të transparencës së qeverisës vendore, financuar nga Lëviz Albania. Për të diskutuar për arsimin, kemi të ftuar sot zonjën Albana Hodaj, drejtoresh e drejtorisë arsimore të Qarkut. Mirë se erdhët zonja Albana. Kemi gjithashtu specialistin Ardi Stefa, mirë se erdhët në studio. Kemi dhe kolegen time, pra Egla Ymeraj. Atëre, si kunder ushpreja, jemi sot në edicioneve të 12 të këti cikli debatesh, dhe diskutojmë një problem të për sensibël, pra atët arsimit. E kujtoj se në 11 edicionet e kaluara kemi folur dhe kemi ftuar fillimisht të kryetarin e bashkisë së Vlorës, zotin Dritan Leli, me të cilin kemi diskutuar gjithë problematikën e qytetit, kemi ftuar më mbas dhe kemi diskutuar për ndërtimin e shëditores, kemi folur më mbas për temat të ndryshme të cilat kanë prekur për ditëshmërin e komunitetit të qytetit të Vlorës. Sot, kujtoj dhe njërë se kjo emision transmetohet drejt për drejt në televizion 6+ e Vlora, njëkohësisht në Radion 6+ i Vlora në 102.8 MHz, gjithashtu dhe në live stream për të gjithë bashkëqytetarët tanë të cilët nuk jetojnë në Vlorë, por jetojnë në qytete tjera të vendit edhe jashtë shtetit. Kujtoj se ky emision në vazhdimsi ka patur audiencë në rritje, ka patur reagime pozitive nga komuniteti për temat që kemi trajtuar, të cilat sikundër dhe flash më lart kanë prekur përditshmërinë e komunitetit të vlonjat. Kujtoj se të gjithë ju të nderuar të shikues mund të bëni pjesë e këti emisioni, mund të bëni pjesë e kësaj tryezet e këti debati përmes një mesazhi në telefonin 067-28-132 që është i afishuar në ekran. Atere, fillojmë të bised me një ngjarje e cila ka ndodhur pak ditë më parë, bëhet fjalë pra për një ngjarje të prekshme, e cila është përcjellë me mjaft të indignat nga komuniteti vlonjat, por jo vetëm. Kujtoj se është ajo që kishte protagonistë 4 fëmijë, në fakt, 2 gjashtëvjeçar dhe 2 tjetër të tjerë në një moshë më të rritur, të cilët janë bërë pjesë e një ngjarje që, sikundër thash, pra pati të dhunuar dhe dhunues. Zonja Albana është një ngjarje cila u pritë, sikundër thash, me indignat nga komuniteti vlonjat, pra bëj fjalë për 4 voglush, pra 2, 14 dhe 11 vjeqë, në më të rriturit që janë ata në rolin e dhunusit, dhe dy tjerë pra 6 vjeçarë të cilët për rrethana caktuara u vun në atë rol që askush nuk do të uronde pra fëmijëve të vetë. Një opinion nga ana juaj për këtë ngjarje. Së pari ju falenderoj për ftesën dhe pranin në këtë emision, mundësin që do
na jepet sonte për të folur mbi arsimin dhe problemet, sikurse është edhe problemi që ju sapo that që shkon përtej çdo limiti, qoftë detyrës institucionale, por edhe të parimeve morale, të kodit që ka një shoqëri, është një rast shumë i rëndë që turpron, si të thuash, çdo institucion, edhe drejtorinë arsimore, pse jo, pavarësisht të gjithë shmangjeve se ku ka ndodhur, si ka ndodhur, ata janë fëmijë, edhe ata që janë dhunues, por edhe të dhunuarit që janë minoren, është një rast i pa precedent dhe distancohemi në mënyrë të prerë nga këto lloj dhunrash apo nga këto lloj sjelljesh që s'kan asnjë të përbashkët me misionin e arsimit, me misionin e mësuesve, me misionin e shkollës dhe me mirëbesimin e çdo prindi, të çdo gjyshi, të çdo pjesëtari të komunitetit që ka ndaj institucioneve arsimore. Sigurisht ne jemi njohur përmes medias me këtë rast, pasi ka qenë ditë e shtunë dhe sapo jemi informuar edhe përmes organeve kompetente, një bashkëpunim i menjëhershëm me drejtorinë e policisë së Vlorës, e cila jo vetëm ka bërë informimin, por dhe ka marrë masat përkatëse, cilat na ka vënë edhe neve si institucion në djeni. Dhe po kështu, drejtoria e shkollës Telindini tashmë ka marrë gjithë masat e saj brenda shkollës, pavarësisht të pa mjaftueshme për të thënë, pasi rasti ka ndodhur dhe shumë i rëndë, por për të ofruar atë që shkolla ka detyrë ta bëjë me gjithë organizmat që ka brenda shkollës, sikurse janë komisionet e sigurisë, komisionet e mbrojtjes në shkollë, stafi pedagogjik, këshilli i etikës, apo ajo që është kryesore që është shërbimi psikologjik, punonjësja sociale dhe shërbimi në tërsi edhe psikologu si pjesë e shërbimit psikosocial. Në momentin që aktet të tilla ndodhin, pavarësisht që ne organizmat i kemi në shkolla edhe funksionojnë, për të mos e thënë që janë jashtë çdo lloj funksioni, pa diskutim sepse shkollat janë në punë dhe në eficiencë, por në momentin që ndodhin ngjarje të tilla, ne duhet të reflektojmë dhe të themi, vërtet kemi organizma real brenda shkollave, apo duhet të kthejmë vëmendjen dhe të jemi më objektiv në këto organizma që kemi në shkolla dhe a e bëjmë mirë punën, qoftë shërbimi psikologjik, qoftë gjithë këto komisione dhe aktor të tjerë. Dhe një po flasë për përgjegjësinë që i takon shkollës, drejtorisë arsimore, njësisë së shërbimit psikosocial, psikologut, bashkëpunimi me prindrit, për ta thënë përmbledhtas, në qoftë se do të flasim për atë çfarë ne bëjmë, ngjarje të tilla nuk na nderojnë as pak. Dhe na rrëzojnë gjithat punë kolosale që mund të bëjmë çdo ditë në bashkëpunim edhe me prindrit, edhe me mësuesit dhe me gjithë të tjerët, sepse tek e fundit ky është një lloj produkti që dëshmon që edhe brenda nesh ka shumë ende për t'u bërë, duke marrë përgjegjshmërinë për këtë që ka ndodhur, por duke dhe rikujtuar që ka shumë halka të tjera të këtij zinxhiri që çojnë në të tilla ngjarje, sikurse janë institucione të tjera me të cilat ndoshta duhet të ripar bashkëpunimi me to dhe duhet ripar pse jo, që nga ne të parët çfarë bëjmë dhe se sa duhet të reflektojmë ndaj këtyre ngjarjeve. Nuk duhet mjaftojmë i thjesht me deklarata që ne dënojmë dhunën apo kemi plane kundra dhunës, por ndoshta kjo na jep shtys për të ripar funksionimin atyre që shkruen. Dhe në fakt duhet të rikujtojmë dhe për treshkuesin se ngjarja pra ndodhi jashtë kohës së procesit mësimor, por kjo nuk do të thotë që faktorët, institucionet të dalin jashtë asaj që e quhet përgjegjësia drejt për drejt, pavarësisht momentit, pavarësisht mënyrës si ndodhi, pavarësisht vendit. Vendi në fakt ishte në territorin e një institucioni arsimor, por gjithsesi s'kishte të bënte me atë ditë dhe me atë proces. Ishte ditë e shtunë, ishte fundjavë. Ndërkohë që rikthen në vëmendje të gjithë ato që deklamojmë, që shqetësohemi, që diskutojmë për ditë, për rolin që duhet të kenë institucionet e ndryshme në krijimin e atij produkti që duam, dhe që ka të bëjë me të tashmen dhe të ardhmen e shoqërisë sonë. Në këtë kontekst, Ardi, do doja një mendim, një opinion nga ana jote. Jemi ngjarje. Je prind. Patjetër. Është ngjarje jashtëzakonisht e rëndë. Do t'ju falenderoj një herë për emisionin.
po zhvilloni dhe zonjën Albana dhe zonjën Ushën në Krah. Është një ngjarje zakonisht e rëndë që ka ndodhur, është një ngjarje e cila shkon përtej çdo fantazie, jo vetëm të prindërve, por dhe të ne mësuesve që merremi ditë për ditë me fëmijët. Është një ngjarje e cila duhet këtë në radhë parë neve si prindër, si mësues, si qytetar, si pjesëtar të një komuniteti që pretendojmë të jemi një komunitet modern, që jemi në shekullin e 21, i vëmë kishtin kokës dhe të shtrojmë pyetjen se ku po shkojmë. Çfarë brezi po edukohet, në çfarë mënyrë po edukohet dhe sa eficient jemi ne në punën që bëjmë. Drejtoresha mbajti përgjegjësinë e saj. Unë mbaj përgjegjësinë time si qytetar. Edhe unë kam një përgjegjësi. Kushdo ka përgjegjësi dhe unë si gazetar, si qytetar, si prind po ashtu. Të gjitha organet kanë një përgjegjësi. Nuk duhet, unë mendoj se nuk është më koha që të dalim me deklarata që është një ngjarje jashtëzakonisht e rëndë e tjerë, ka ardhur koha që neve të veprojmë. Si mësues, si prindër, si komunitet, si edukator të një brezi të ri, të një Shqipërie të re. Ngjarja është pa diskutim e rëndë, aq më tepër që ka ndodhur në qoftë edhe në një ditë pushimi në një institucion, në një institucion shkollor, një institucion që duhet ishte mund të ndodhte në çdo lloj vendi tjetër, aty ndodhi dhe ka diskutim kudo. Unë ndodhte pa diskutim kudo. Ngjarja është jashtëzakonisht e rëndë, ka ardhur koha që të veprojmë, të reagojmë. Ka plot mënyra që të reagojmë. Atëherë përpara se të kaloj fjalën tek Egla, pra tek kolegja ime Egla Ymeraj, doja të thoja, pra të komunikoja me të rishikusi, sepse po mbëjnë telefonatat të numri që është anoncuar në ekran, ju lutem vetëm mesaje, mesaje, mesaje. Mesaje ishtë mjaftushëm për të përcjell të këftuar i tanë, për të përcjell pa një shqetësim, një problematik që ju e ndeshni për ditë në përdismërin tuaj. Kujtëm dhe njerë që është fjala për arsimin, pra po distojmë për arsimin. Atëre, Egla, një opinion nga najote, jenë fakt këtu jo vetëm si gazetare, po edhe si edukatore. Lëra të parë duhet të të falenderoj për ftesën, të të përgëzoj dhe për faktin që këtë drejtuar një nga temat që dashur pa dashur për një arsye apo për një tjetër bëjnë epiqendra debata në çdo lloj diskutimi. Lidhur me ngjarjen, në fakt u flitet kaq shumë për këtë ngjarje të cilat kanë tonditur mbar opinionin publik, duke pasuar njëra tjetrën, të lëm pa fjalë edhe atëherë kur flitet shumë, por unë në fakt doja të ndalesha vetëm në një moment. Të katërt fëmijët janë të mitur, dy fëmijët të moshës 6 vjeçare, të cilët janë vetëm në klasën e parë, dhe të dy fëmijët e tjerë, sepse për hir të moshës së tyre, edhe pse janë disi më të rritur, ata janë ende fëmijë, 11 dhe 14 vjeç, do të ndalem në faktin që e kishim braktisur shkollën që në klasën e 6. Pra kur mendohen që arsimi detyrueshëm është 9 vite, këta fëmijë janë shkëputur nga arsimi. Kjo as pak për të, si të thuash, për të mënjanuar nga përgjegjësitë, por par edhe nga ai këndvështrimi kritik i imi personal si gazetare, do të thoja që më tepër se sa i faturohet vetëm instancave arsimore, unë them shkon shumë më gjerë. Sepse jemi në një kohë ku flitet për organizata nga më të ndryshme, për një mbështetje, për një lloj asistence, po themi, humane, apo për qendra të ndryshme komunitare, dhe primare përballë këtyre fëmijëve që janë vetëm 11 dhe 14 vjeçar, kur ne e dimë që kërkesat, qoftë të tregu të punës apo dhe kërkesat të gjithanshme është minimumi arsimi 9 vjeçar, pra këta fëmijë kanë qenë larg vëmendjes edhe të komunitetit. Të thuash, të vjen keq ta përmendësh, por duke i ndjekur sot, duke marrë përmendësimin edhe të familjarëve të tyre, vijnë nga familje me shumë probleme. I përkasin komunitetit rond. Absolutisht nuk është asnjë lloj parajykimi. Jo, absolutisht. Tu unë dua të apeloj jo drejt për drejt me arsimin në këtë lloj situate, më tepër se sa me të gjitha instancat shtetërore. Ndaj komuniteteve të tilla, po thuhet se po punohet shumë, por në fakt puna shpesh lë shumë për të dëshiruar. Në fakt unë kam planifikuar një emision për komunitetin rom që ka të peshë që ka në qytetin e Vlorës. Ndoshta edhe kjo mund të bëhet dhe sigurisht do bëhet dhe kjo çështje, kjo ngjarje pjesë e atyre çështjeve që do të trajtohen gjatë kësaj bisede, gjatë këtij emisioni. Pra është e lehtë që tua faturosh, absolutisht kur e kemi dëgjuar është më shumë se rëngjese. Të mendosh, janë shumë të vegjël, vetëm 11 vjeçari dhe 14 vjeçari, qoftë edhe e kanë patur në mendjen e tyre fatmirësisht dhe nga ekspertiza mjekologjore rezulton që ishte thjesht një tentativë. Por ne thjesht,
si komunikat, si qenie njerëzore, zëris e ka ndodhur çdo lloj gjëje. Qoftë edhe kur në këtë lloj. Përderisa konsumohet akti, tentativa apo jo, gjithsesi konsiderohet i tillë. Unë shikoj, të themi nga ana gazetareske, shkollën nga një ran, për faktin që ndodhi shumë pranë ambienteve, edhe pse ditësh tun. Por nga ana tjetër kemi edhe punën e instancave të tjera për të arsimin që kalon shumë për të dëshiruar. Rakordohet në këtë rast me qeverisjen vendore për të evidentuar raste të tilla të braktisjes së shkollës? Po, rakordohet, bashkunohet me njësinë vendore, me bashkitë përkatëse, me punonjësit social që këto kanë në juridiksion të tyre, për te i bashkëpunimit, sigurisht është njësia e shërbimit psikosocial që ne kemi të ngritur në Darin Vlor, me njerë psikologet dhe punojset sociale, jo vetëm ato që janë të, që kanë vendin e punës në këtë shkollë, por edhe kryetaria dhe supervizoria e njësisë shërbimit psikosocial prandarit, kanë shkuar dhe kanë ofruar mbështetjen e tyre profesionale për rastet në fjalë. Do thotë sepse sot kishim intervistat të dy gjysheve, farë që ju preva fjallën, kishim intervistat të dy gjysheve të fëmijëve, të cilat u shprehen se pjesa, periudha pas ngjarjes, ka qenë nën monitorimin e drejtorisë së shkollës, pra bëhet fjallë për shkollën Telendini, komunitetit të mësuesve, personelit, por edhe strukturave tjera. Dhe në fakt, çfarë ka ndodhur? Pra çfarë është bërë si pas jush? Të gjitha ato që ka detyrë një institucion arsimor me përgjegjshmëri shumë të lartë dhe s'kam ndroi fare ta them pavarësisht një ngjarje të shëmtuar dhe të rëndë në drejtorinë e shkollës Telindini, drejtoresha e vetëm pak muajve e mëruar në këtë detyrë, e ngarkuar me këtë detyrë më saktë për shkak të edhe disa problemeve që ka patur në menaxhimin e kësaj shkolle me specifikat të veçanta. Janë marrë gjitha masat pak të nga ana e drejtorisë shkollës, lidhur qoft me ato organizma që unë përmenda brenda shkollës, me mësuesja kujdestare, stafi, mbledhje me prindrit, informimi prindrëve të tjerë, takimi me psikologën, me punonjësit sociale të fëmijëve të tjerë. Madje, jo më largë se para disa ditëve, ne kemi kërkuar nga shërbimi psikosocial për këtë shkollë dhe duke ditur që ka patur fëmijë nga komuniteti egjiptian dhe për të ndjekur se si respektoheshin të drejtat në mënyrë të posaçme të këtyre fëmijëve, kemi kërkuar nga shërbimi psikosocial para disa kohësh bashkë me drejtoreshën e shkollës një zhvillim seancash të posaçme për këta fëmijë dhe është bërë nga shërbimi psikologjik vetëm para disa ko, shumë pak ko, më parë se sa ngjarjet e tilla të ndodhin. Madje janë pyetur edhe fëmijë të tjerë të shkollës për situata të veçanta, apo çfarë nevojash këta fëmijë mund të kishin nga ana psikologjike. Që do të thotë, struktura e ngritur e shërbimit psikosocial ka bërë detyrën e vetë, por kjo nuk është problem se sa kemi punuar ne në kaq muaj apo në aq vjetë. Ky është problem i një shoqërie të tërë, si që tha dhe profesori apo dhe gazetaria, që është një problem që na vë një pikpyetje të madhe për edhe për atë çfarë detyrash ne kemi vërtet në sfidat e një kohe të vështirë, me realitete të reja dhe me probleme sociale që shkolla ka detyrë ti lehtësoj sa të mundet dhe të ushtroj misionin që ajo ka, dijen dhe edukimin. Në radh të parë këtu flitet për edukim. Në fakt ju më parë më lart e përcaktuat këtë shkollë, po ndalemi pak më gjatë se çka kisha parashikuar, po me sa duket problematika është e tillë që të merr padashje në rrjedhjeve të diskutimit. Pra e përcaktuat shkollë si një shkollë, si një institucion arsimor specifik me probleme specifike, ka të bëjë me heterogenitetin e nxënësve, komunitetit të nxënësve, apo me element të tjerë të cilat konvergojnë në atë ambient njerëzor, nxënësish, mësues etj. Etj. Pse të mos e themi që çdo rajon apo zonë caktuar ku nxënësit shkojnë dhe studiojnë në një shkollë, ka dhe specifikat veta, që varet edhe nga komuniteti i prindërve, nga niveli social e kulturor i tyre, dhe nga nevojat ekonomike apo nga disa, si që thash, nga nevojat sociale që ky komunitet prindrish ka dhe pastaj ofrohet si
bashkëpunëtori më kyç në gjithë organizmat e shkollës, përfshirë këtu mësuesët, drejtuesët e kështu me radhë, që do të thotë, ky komunitet, pse jo, ka specifikat veta, edhe vitin e kaluar ka pasur problematika në menaxhimin e institucionit arsimor, problematika në komunikimin me prindrit në rastet braktisjes shkollore, por të cilat, pse të mos e themi, sepse të ndodhë një rast nuk do të thotë që nuk ka pasur punë. Për te justifikimeve, sigurisht arsimi këtë detyrë ka që ngjarjet shëmtuara urojmë shumë të mos ndodhin, por ne do të vazhdojmë punën, institucionet arsimore do të vazhdojnë punën, mësuesët, dhe dua të inkurajoj që një ngjarje e shëmtuar, nga e cila ne patjetër që duhet të distancohemi dhe me vepra jo me fjalë, duke bërë shumë mirë punën që ka gjithë secili, dhe pa diskutim të inkurajoj çdo mësues, çdo drejtues që të vijojë punën e tij në përputhje me vlerat profesionale, etike, qytetare, të përçoj çdo ditë ato që ai ka pjesë të misionit që ka një mësues. Atëherë, duke mbetur te ky moment, por pak më vonë, sepse do të mbetemi sërish në këtë argument, tek përcaktimi i specifikave të një institucioni arsimor, të një shkolle, hyn faktori gjeografik, pra nëse një shkollë është periferike, ka tjera specifike krahasuar me një shkollë e cila është më në qendër, sepse unë marë shëmbullin e shkollës Ibrahim Kusa. Edhe ajo gjykoj në këndvështrimin tim si gazetar, por edhe si qytetar, që ka një specifik tjetër që ka të bëj me komunitetin që përfshin në mjedisën e vetë. Dhe mos më ndalen pasaj tek shkolla në zonë në lagjën 10 Koriku, pra shkolla Avni Rustemi në Mosgaboj, e tjera me radhë. Pra, faktori gjeografik, a është përcaktus në problematikat që mund të përcaktojmë në një shkollë caktuar? Për ne nxënësit janë njësoj, si një shkollë në periferi, ashtu edhe një shkollë në mes të qytetit, qendrës së bashkisë, apo ashtu edhe një shkollë në një zonë të largët rurale, sepse kanë nxënës të shkëlqyer dhe me rezultate të shkëlqyera si në shkollën po përmend të Horvranishtit, të Selenicës, të Alidemit, ashtu dhe të Orikumit, apo të një shkolle tjetër. Por, unë nuk thash që është vendimtar faktori i periferis apo i qendrës, por është një faktor. Është një faktor, tek analiza që ne i bëjmë asaj që i quajmë plan edukimi, të përmbajtjes që çfarë ka një klasë. Në faktun aty doja të vija, sepse duke përcaktuar këto, gjykoj që ka dhe mënyra specifike të reagimit të personelit mësues, apo jo, dhe të strukturave drejtuese të arsimit. Pa diskutim, unë mund të them që të paktën në këtë shkollë, drejtuesja që është sot, dhe them pa droj fare, drejtuesja që është sot, është një drejtuese korrekte dhe model në detyrën që ka marrë. Dhe mjaftë serioze, dhe kam shumë besim që me të gjithë hapat që kjo drejtuese po merë në të shkollë, po jep një tjetër frym kësaj shkolle dhe këti komuniteti. Rasti sigurisht nuk do të thotë që pa diskutim aty së shbërpunë, absolutisht. Dhe fakti që ka qëndrim, ka ndikon periferia apo nivelli prindërve, fëmijët në një klasë nuk janë të tërë barabartë, ka nevoja të ndryshme, si ku se kanë edhe aftësit të ndryshme. Dhe roli i mësusit, dhe roli i shkollës është që pikërisht me shtresat, apo me kategoritë caktuara dhe me nxënës caktuar në nivellet të ndryshme, në një klasë ku ata duhet ndihen të barabartë, të ofroj pikërisht atë mbështetje që ai fëmi ka nevojë. Sepse kujtojmë pra gjithmonë tek ky argument, kujtojmë faktin që të dy fëmijët e dhunuar ishin në një status social specifik, të dy të braktisur nga nënat e tyre, të dy të rritur nga gjyqet, prindrit në punë, larguar gjithë ditën, pra një mënyrë edukimi e cila gjykoj që është e limituar në një farë mënyrë. Dhe roli i shkollës në këtë rast duhet të kalojë ndoshta specifikisht raste të tilla në marrëdhënie që krijohen mes mësuesit, nxënësit ose shkollës përgjithësi, komuniteti të nxënësve, mësuesve dhe nga një ran dhe nxënësve vetë nga ana tjetër. Shkolla ka detyrat e veta, por një mësues në kushtet që ju përmendët për pranin apo mos pranin e prindit në jetë në një fëmije që prindi është faktori themelor kyç në rritjen dhe mirë edukimin e një fëmije, së bashku me shkollën këta nxjerrin dhe edukojnë
atë fëmijë rritin qytetarin e nesëm, sigurisht ka ndikimet e veta dhe është pa diskutim e thash faktor kyç prindi. Sado shkolla, jo për t'i larguar shkollës detyrën që ka në dije dhe në edukim, po sado shkolla të bëjë nëse nuk ka krahun e fortë mbështetës prindin, kjo do të çaloj. Dhe këtu unë këmbull që... Por është kjo janë institucionet të gjitha bashkë, të gjitha institucionet, se cili pjesën e vetë, sepse në çdo situatë, ligji parashikon se cili dhe deri ku shkon detyra. Po të ketë një bashkëpunim, sepse nuk mund të heqim dorë tani nga detyrimi për të bërë diçka, apo për të bërë detyrën, nuk diskutohet kjo. Çdo institucion, nëse do të kemi një bashkëpunim më të mirë, pa tjetër që do të kemi... Uroj shumë të mos ketë kur ngjarje të tilla, sepse s'kan asnjë lidhje dhe janë jashtë dimensionit njerëzor dhe ta mendosh këtë gjë që ndodhin. Fakt, Egla po reagon, kërkon me sa duket të flasi për të pikë. Gjithë kësi po diskutojnë, në fakt, ajo pyetje nëse mund t'i referohen me dendarjes territoriale. Në fakt, ngjarje ka ndodhur në lagjën Partizani, një prej ngjarje, një prej zonave do thoja që vështirë. 15 tetori, po është shumë afër me lagjën Partizani. Shumë afër, por mos të thonë që komuniteti i përket apo është pothuajse i njëjti. Ka karakteristikat e asaj zone. Sërish pa dashur të parajgjoj, por është një blok banimi që vazhdimisht ka qenë në vëmendje të kronikave tona mediatike për vetë problematikën që ka si zonë. Duke filluar, mua më vjen keq për ta thënë se sot jemi në 2016-ën, prioritet po jepet arsimit, por unë mund të listoja, apo nëse ne do të niseshim dhe do të bëni një sondazh në atë zonë, mund të them numrojnë me gishtet e dorës ato familje ku edukimi arsimor i dukuri është marrë që nga prindrit e tyre. Normalisht janë komponente të cilët janë të lidhur pashmangshmërisht me njëri tjetrin. Janë familje me shumë probleme dhe detyrimisht është e pamundur që të gjejnë një lloj koordinimi midis brezit të prindërve dhe atyre fëmijëve, ku janë edukuar, ku kanë marrë ato normat dhe parimet e para morale dhe pastaj për t'i mbartur nga shkolla. Pra, edhe ata fëmijë të cilët pjesa dërmuese e tyre, sepse jo të gjithë, aty kemi talente, kemi fëmijë shumë të mirë me rezultate shumë të larta, por në fakt niveli, të themi, intelektuali atyre familjeve në atë blok banimi jo gjithmonë është në nivelin e tyre. Do të thotë është një zonë problematike për shitetin e Florës. Ardi, sikur nuk ishe plotësisht dakord me këtë opinion? Jo, nuk doj që të zgjas çështjen, sepse më duket se po flasim për një lloj getoizimi të një rajoni, të një lagje. Të gjitha lagjet kanë problematikat e tyre. Jo, ne përcaktuam profilin e çdo shkolle në raport me pozicionin e vet gjeografik, po dhe social gjithkohë. Është heterogjene. Qëse ne do të flasim që kjo X lagje apo jo Y zonë e qytetit Florës ka problematika, atëherë neve duket sikur bëjmë një lloj getoje. Gjë që s'është normale. Nuk ishte ky qëllimi, por nëse tregojmë të vëmendshëm, ajo që unë thash kishte të bënte me atë përballë specifikave të çdo shkolle, a duhet ndërtojmë një strategji specifike gjithashtu? Për të qenë të ndryshëm në raport me një shkollë tjetër që mund të ketë një kategori tjetër problemesh. Pa diskutim, kjo është detyra e shkollave dhe mësuesve. Një bashkëpunim më i ngushtë midis komunitetit të prindërve, nxënësve dhe mësuesve. Këtu në rastin në fjalë, në një zonë që është problematike, që si që tha, atëre duhet një mësusit të ketë një rol disi më të madh nga që ka në zonat të tjera, apo në shkollat të tjera. Dhe me gjitha të... Jo vetëm institucionet arsimore, pa diskutim. Shteti lokal duhet të fokusohet në këto zonë. Pa diskutim. Si shëndodhe kjo ngjarje, nuk do të çuditemi ndosha, nuk do të na bëjmë përshtypje, nëse do të ripërsëritet, të vjen keq që shërëngjeset ta mendosh, por zonat të tilla, duke filluar që nga infrastruktura, duke filluar nga mentaliteti, fakti që aty pjesa më e madhe fëmijëve të atij komuniteti nuk kanë as arsimin e detyrueshëm 9-vjeçar, do thotë që problemet absolutisht mund të ndjekin varg njëra tjetrën. Në këtë lloj prizmi unë dhe u kufizova në ndarjen territoriale, po pastaj të gjithë absolutisht ne të mendosh që nuk është shumë larg ajo zonë bashkisë, institucionit të bashkisë, apo dhe qendrës së qytetit, e megjithatë ka shumë probleme. Presuar me gjithë pjesën tjetër të vlogjeve të banimit të Florës. Atëherë përpara se të vijojmë bisedën me argumentet tona, komunikoj edhe një me Tere Shkuesin, ripërsëris faktin se mund të bëni pjesë e këtij emisioni përmes numrit telefonik që është vendosur në ekran para 0672781392, por vetëm përmes një mesazhi, sepse vazhdojnë të më vinë telefonata, të cilat nuk mund të i transmetojmë në ajër, është e pamundur për shkaqe teknike, prandaj edhe një herë ju lutem, vetëm mesazhe për problemet që kërkoni të bëni të bëjnë pjesë e këti diskutimi, e këti paneli,
ku po flitet, si thash, për arsimin ku kemi të ftuar pra zonjën Albana Hodaj, drejtore e drejtorisë rajonale të arsimit të Vlorës, zotin Ardi Stefa, specialist, dhe kolegen time Egla Imeraj. Atëre, themi të ju zonjë Albana, më parë pra përmendët faktin që komuniteti mësuesve, mësuesit pra duhet të luajnë rolin e tyre, ashtu si kundër duhet, në atë që përbën edukimin e nxënësve të cilët, pra me cilët kanë marrëdhënie të përditshme nga pozicionet respektive. Doja të thosha, a janë sot motivuar mësuesit për të kryer siç duhet rolin e tyre, atë rol fizik për cilin dekada të tëra, pra shoqëria jonë, e ka kaq në qendër të vëmendjes, dikur ne mësuesin e shihnim me atë raport, me atë sy që e shihnim si një idhull, por dhe sot gjykoj që pavarësisht luhatjeve, gjykoj që mësuesi mbetet, po gjithashtu ai person i cili në sytë e komunitetit të nxënësve është me vlera të caktuara, ka një satur tjetër që dhe një marrëdhënie tjetër. Pra, e ka motivin, a është i motivuar sot mësuesi të luaj, të kryej siç duhet atë mision e vet fizik? Së pari, mësuesit janë të motivuar për shkak se kanë zgjedhur të jenë mësues në profesionin e jetës tyre, dhe së dyti, vetë kushtet specifike dhe realiteti në shkollat ku ata janë i bën pa diskutim më të ndjeshëm në misionin që ata kanë. Dhe a janë më të motivuar? Po sigurisht, sepse për te një rastit izoluar apo një ndodhije që mund të ndodh diku në një shkollë kudo qoftë ajo, ne kemi 24.000, për të mos thënë rreth 25.000 nxënës që ulen çdo ditë në banka. Dhe sigurisht në para universitet, pra nga kopshti deri në vitin e tretë, pra në shkollën e mesme. Që do të thotë, 24.000 nxënës, 25.000 nxënës që ulen çdo ditë në kopsht apo në bankat e shkollës, pikërisht edukohen dhe menaxhohen në jetën e tyre arsimore nga mësuesit. Nuk është e thjesht, është e vështirë, por është dhe gjë e bukur që këta mësues janë të motivuar nga talenti dhe pasioni që kanë për punën. Shumica, për të mos thënë të gjithë këta mësues, pa diskutim, si që thash, kanë zgjedhur të jenë mësues, e duan profesionin, japin çdo ditë dashuri, japin çdo ditë dijen e tyre dhe përkushtimin, sikurse ka dhe shumë të tjerë, apo e këtu këndo një, që në momentin që nuk e do misionin e ti, nuk e do punën që a i ka, qofte dhe ta quajmë edhe ta quajmë pun, pavarësisht që unë se preferoj këtë term, them është mision dhe jo pun, mision dhe shumë drejtë, thate dhe ju, është i lirë ta lërë pozicionin e ti, dhe sot ndihet më shumë se kur konkurenca dhe gara, sepse nëse dje ishte në dëshirën e një titullari se kush do ta zinte vendin e lirë që dilte nga një mësues që shkonte në shtëpi nga pensioni apo të një vendi të lirë të krijuar kur dikush largoi, sot është e përcaktuar se kush shkon. Janë në pritje dhjetra e dhjetra mësues të testuar për të marrë vendin e tyre të punës dhe që presin me dëshirë të ushtrojnë profesionin, kështu që edhe kjo lloj konkurrence pa diskutim është një motivim për të shërbyer jo thjesht punës, po nxënësve dhe besimit të prindërve që sillin fëmijët në këto shkolla. Është bërë pa diskutim. Sot profesioni mësuesit ka marrë një vlerësim, figura e tij është shumë herë më e respektuar, sepse ne mësuesit të paktën po flas për drejtorinë, por edhe në tërësi për sa kemi dieni me politikat arsimore që ndiqen ato mbarkombëtare, figurës së mësuesit e zhvendon një rol i ri, është veshur nga ai militanti politik, mësuesit për ne, për sa kohë nxënësit nuk i kemi as të majtë as të djathtë, por janë fëmijët tanë të shtrenjtë. Ne edhe mësuesin të tillë e kemi trajtuar, të tillë e kemi parë dhe i kemi dhënë, besoj, këtë lloj lirie, këtë lloj frymarrje profesionale, që ai të ndihet i tillë çdo ditë dhe çdo moment të ushtrimit detyrës. Dhe në momentin që ai ka këtë liri nga titullari i institucionit, ku ai ushtron detyrën, nga organet e prore,
Sot shumë e thjesht që si mësues të komunikosh drejt për drejt me ministrin e arsimit, me kryeministrin, me këdo tjetër që mund të dukej edhe tabu për një mësues sepse mund të mendojë ai mendimi që mund të jepte krejt ndryshe nga sa në rrjetet sociale gjithashtu, është dhënë ajo liria dhe hapësira e nevojshme për mësuesin që ai të ndihet komod në ushtrimin e profesionit. Përveç disa lehtësirave që e ndihmojnë në ushtrimin e profesionit, siç është reforma kurrikulare, tekstet, pajisja me tekste apo gjithë reformat e tjera që ndoshta në pyetjen tuaj është shumë e gjatë si përgjigje dhe në fakt unë do ndarresh në atë që ju thatë, është një kusht i mjaftueshëm, i nevojshëm, por jo i mjaftueshëm apo jo. Në analizën matematike, pra për të arritur një përfundim të caktuar, për të vërtetuar një ekuacion, pra duhet të plotësohen dy kushte. Nevojshmëria dhe, pra, i mjaftueshëm dhe i nevojshëm. Në këtë rast, pra, që një mësues të ndihet ashtu siç duhet të ndihet, pra për të qenë tërësisht dinjitos në atë që përbën në misionin e vet fisnik në raport me edukimin e nxënësve, brezave të nxënësve, të cilët përbëjnë dhe procesin e natyrshëm të zhvillimit të shoqërisë. Pra, a është në të gjitha aspektet i motivuar ky mësues? Domethënë, është kemi anën financiare, kemi mënyrën e rekrutimit, kemi qëndrueshmërinë, pra nëse sot ai mund dihet mirë, dhe ndihet i sigurt në raport me institucionin, me kuadrin ligjor, por nëse sa i sigurt do jetë ky mësues, nëse ndryshojnë gjërat, ndryshojnë raportet politike, a do të jetë kjo qëndrueshmëri e tillë që ato ta bëjë që të jetë dinjitos në vetvete, në tërësi, në qëndrueshmërinë e vetë profesionale, por edhe njerëzore, por edhe sociale? Çfarë u kemi dhënë ne besim tek ajo që ju that nevojë dhe mjaftueshmëri. U kemi dhënë besim mësuesve sepse në momentin që gjetëm 187 mësues jashtë profilit dhe parsimi për katës, ata çfarë plotësoni në kohë mundësit për të ruajtur një vend pune dhe për t'ju gjetur vend pune, u përpoqëm t'u jepnim sigurinë e punës përditshme, duke i çuar atje ku dilte mundësia me një mirë menaxhim të burimeve njerëzore. U kemi dhënë sigurinë e ruajtjes vendit punës, jo unë, por Ministria e Arsimit, përmes udhëzimeve përkatëse, sikurse është udhëzimi numër 38 për portalin Mësues për Shqipërinë, ku mësuesit jo thjesht dhe vetëm punësojnë nga portali, por në radhë parë po flasim për mësuesit që janë pjesë e sistemit arsimor para universitar në Vlorë, duke u garantuar mundësinë e punësimit në momentin që në një shkollë mbyllet vendi i tyre i punës, duke u garantuar vend të lirë, qoftë konsiderimin e vendit të lirë me orë, edhe në disa shkollat të tjera. Jo sikur se ishte që me pa tjetër duhet ishte të udhëzimi parë, kuptohet, që duhet ishte vetëm në shkollën ku a i jepte mësim dhe në të kundërt a i mbetej pa punë. Pra, u rregullua kjo gjë me udhëzimin numër 38, u vendos përsëri ajo lehtësia e ngarkesës mësimore për mësuesit, nuk bënin më atë ngarkesë me 22 orë, po u bë ulja e ngarkesës mësimore për mësuesit. Ndërkohë për të sqaruar për që në korrekt me të shikuesit, pra udhëzimi numër 38, çfarë përmban vetë vete? 38-a është udhëzimi i portalit mësues për, i më falni, është udhëzimi që rregullon gjithë lëvizjet, qoftë ato paralele e qoftë edhe emrimi dhe largimi i mësuesit nga institucioni arsimor. Çka do të thotë që një komision prej 8 antarësh, i ngritur pranë drejtorisë arsimore, por që ka një antar nga drejtoria arsimore që është kryetar komisioni për këtë komision, pra janë dy prindër, kemi përfaqësues nga shërbimi psikosocial, po kështu janë dhe dy mësues me përvoj titull mësues mjeshtër dhe janë të gjithë të përzgjedhur me proces konkurimi në shkollat ku ata janë. Do të dalemi pak më vonë pra në këtë pjesë. Po. Shkurt Ardi, në këtë vështrimin tënd, a është sot mësuesi i motivuar? Motivimi ka dy. Motivimi ka dy anë. Motivimi, ana e parë është, nëse një mësues e ka zgjedhur, si sa e drejtoresha, këtë profesion, këtë zanat, po që në fakt është mision. Kusti i nevojshëm. Dhe i domosdoshme në qofë se dikush ka mbaruar dikur shkollën, vajti aksidentalisht për të dhe u bë mësues, zuri një vend pune, a i nuk është mësues. Praktikisht,
duke qenë se punoj vetë mësues, unë ju them që jam një mësues i keq. Pse jam një mësues i keq? Sepse çdo notë çdo notë të keqe të nxënësve të mi unë e vuaj. Siç gëzohem, por çdo notë të mirë të tyre. Natyrisht është metaforike kjo. Që jam mësues i keq. Mësues i besoj se duhet të jetojë atë perspektivë që prandaj mësuesi duhet që të jetojë me problemet e nxënësit. Nëse një nxënës ka rezultate të mira, pa diskutim që ky është një lloj motivimi për mësuesin. Nëse ti shikon që nxënësit e tu kanë ecur në jetë, kanë zgjedhur disa shkolla, kanë bërë një emër, kanë bërë një karrierë, pa diskutim që ti je motivuar ndoshta edhe me vonesë. Është një motivim tjetër, motivimi financiar. Pa diskutim që mësuesit duhet që të paguhen më tepër, sepse edhe puna që ata bëjnë është një punë jashtëzakonisht është një punë jashtëzakonisht e vështirë. Një mjek merret me një pacient në një vizitë. Një mësues merret me 20, 25, por edhe 30 nxënës gjatë një ore mësimi. Duhet të kesh parasysh psikologjinë e atyre nxënësve, të shikosh reagimet, pra specifika është tjetër. Atë për çin konkret. Unë për veten time, jam i motivuar. Jeni një institucion jo publik, por përditshmëria jote është e lidhur dhe me kolegët tu që janë në sektorin publik të arsimit. Atëre, perceptimi. Shiko, unë punoj tek shkolla Perla, nuk ka... Po, dhe unë e thash pra... Jo publik, është një institucion, unë jam, unë personalisht dhe shumë kolegët mi jemi të motivuar. Neve kemi vënë vetes disa objektiva. Objektiva tona kanë të bëjnë me arritjen e disa rezultateve të cilat duhet jenë të mira. Në qofë se neve këto rezultate i arrim, kemi parë frytet e punës tonë dhe frytet e punës të nxënësve. Ky është një motivim. Unë do të vete me ballin lart për para prindrëve, për para kolegëve të mi, për para të themi drejtorisë arsimore, apo për para edhe të tjerëve që them që nxënësit e mi të cilët unë mora kaq vjet, punova, patën këto rezultate. Ky është një motivim, që është një motivim shpirtëror. Atëherë do të shtir gjykimin tuaj për pjesën tjetër, sepse sektori jo publik është vetëm një pjesë e asaj pra që përbën arsimin. Duke ushtrirë në gjykimin tuaj, duke zgjeruar, është i njëjti perceptim, është e njëjta siguri, është i njëjti përfundim, sigurisht thatë për veten tuaj, për kolegët tuaj që jeni në atë institucion. Unë shpresoj që edhe kolegët që janë në shtet të ndjejnë të mendojnë dhe të flasin me si unë. Unë besoj se edhe ata në të njëjtën mënyrë do motivimi në radhë parë është personal. Pastaj është kolektiv. Patjetër, në fund fundit kolektiviteti është pjesë shumatore e çdo individi, individualiteti apo jo. Nëse më lejoni. Po patjetër, sepse jemi në debat. Është krijuar tashmë një traditë që uroj edhe shpresoj që të vazhdojë edhe në këtë fund vit. Jo më larg vjet ne kemi patur vlerësim të mësuesve nga vetë shkollat, pra mësues të përzgjedhur nga vetë shkollat, të cilët janë shpërblyer me një pagë mujore, por të përzgjedhur në bazë të meritës dhe të rezultateve që ata kanë patur në punë, janë shpërblyer nga qeveria. Dhe ky ka qenë një motivim që pa diskutim ata që kanë shkuar dhe kanë marrë këtë vlerësim, nuk është se kanë zgjidhur gjithë hallet e tyre të jetës, pa diskutim, por ajo që unë dua të përmend është që vetë shkolla, po jemi në bisedë drejt për drejt. A ta marrin këtë vit pra në prag festat e fundvitit? Unë të shpërblim mësuesit pavarësisht që jam titullare, po kështu në si profesion titulare, në profesion jam mësuese dhe kur vjen puna po të flasim mësuese, duhet të flas edhe për kushtet e kontratës kolektive. Sot jeni si titullare. Po, dhe për kushtet e kontratës kolektive, por ajo që unë deklaroj është që ende nuk kemi ndonjë komunikim me përfaqësuesit e Ministrisë së Arsimit për këtë problem. Sigurisht do të informohemi dhe nëse ka lajme të mira, siç është lajmi që tashmë të gjithë edhe mësuesit e Vlorës e kanë marrë vesh, rreth në mos gaboj me shifrat 18 milion dollar qeveria shqiptare do t'i vendosi për 18 milion dollar qeveria shqiptare i ka ekskluzivisht për rritjen e pagave në buxhetin e ardhshëm, për rritjen e pagave të mësuesve, përfshirë edhe mësuesët e Vlorës. Po, unë flas për mësuesit se më intereson më shumë motivimi i
mësuesve që japin çdo ditë mësim, kur tha dhe profesori në shkolla dhe bëri atë krahasimin me mjekun, vetëm unë do të thosha që ne nxënësit i kemi të shëndetshëm dhe u japim ato ushqimin shpirtëror çdo ditë. Ne jemi mjekët e njerëzve të mirë. E shpirtrave dhe të mendjes të fëmijëve tan. Motivimi material është shumë i çmuar dhe i rëndësishëm, por sot unë do të thosha këtë gjë, që krahasuar me shumë vite, kur unë para shumë vitesh kam qenë mësuese në shkollën Mari Goposio, më kujtohet ajo paga minimale, dhe asnjëherë pagat, sa do të mira të jenë, gjithmonë nën punësit e shtetit, përfshirë edhe titullarët, janë gjithmonë të dëshiruar për paga më të mira, dhe do bënim hipokrizi apo fjalë fallco nëse do të thoshim që nuk i duam. Por ajo që do ta thosha dhe më lejo ta them, për te çdo motivimi mësuesit çdo ditë duhet motivohet nga nxënësit që ka në bankë. Unë kuptoj shumë mirë profesorin dhe them shpesh edhe në takime me mësuesit dhe me drejtuesit atë diferencën midis një mësuesi që punon në shkollën jo publike dhe mësuesit që shkon në shkollën publike. Duhet të arrëzojmë atë ndekun, kemi absolutisht një frymë të re të komunikimit me institucionet arsimore, në nuk i ndajmë, jo publikët, i kemi gjithmonë bashkë, dhe mësuesi duhet jeti motivuar duke menduar që, dhe ka vendiet kjo gjë, nuk është më vendi i punës i sigurt, kur ti nuk je jaftë për të mbajtur vendin e punës. Sepse konkurenca bënd vetën, ke përbalë nxënësin që ka dije pa fund dhe është shumë herë më i avancuar se sa mësuesi dhe ti në radhë parë jenë garë me nxënësin. Për te i gjithë të tjerave. Kështu që motivim duhet kemi nxënësin të ullur në bankë dhe ne krenojemi me rezultatet e fëmijëve tanë. 170 nxënës që Vlora ka sot në këtë fund vit që do të shpërblehen sërish nga qeveria. 170 nxënës me mesatare 10 pa futur këtu, në 173 madje, pa futur këtu në nxënësit e klasave të 12-ta, sepse nuk i kemi llogaritur te kjo shifër, kemi marrë vetëm gjithë 9-vjeçaren dhe të mesmen 10-11. Dhe sigurisht këta që do të motivohen sërish, si që janë motivuar edhe një vit më parë nga qeveria dhe ministria me një shumë modeste, por për një nxënës do të thotë shumë, do të thotë vëmendje institucioneve më të larta të shtetit ndaj dijes që ti ke dhe të motivon ty për të qenë nesër me këto dije i vlefshëm për vendin tënd. Në këtë këndvështrim shpresoj që edhe ai lajmi i pagës 13 të mbri shumë shpejt. Jemi sot data 6/10 dhe datën 25. Pavarësisht që jam titullare. Ka edhe 3 javë. Pavarësisht jam titullare në këtë pikë bashkoj me mësuesët. Jeni familjar, jeni nën, jeni njerëz. Po, erdhi dhe marsi, rroga do t'i kemi shumë shpejt më të larta dhe kjo është ky është një lajm i bukur edhe shumë i mirë. Para marsit kemi gjithë njerëz. Egla, po në këtë vështirësi tënd, a është sot një mësues i motivuar? Keni qenë mësuese? Jeni dhe mësuese? Në fakt në kufin kohor, pa dashur që të bëj krahasimet me vitet e mbarshme, do ta bëj në një moment të dytë, ndoshta këtë lloj krahasimi, unë do të thoja që çdo lloj profesioni ose je në gjendje ta bësh shumë mirë, ose nuk e bën dot. Atë rrugën e ndërmjetme, apo të themi atë lloj terminologjie në mes të këtij kufiri, për mua nuk ekziston. Nëse do t'i referohemi pastaj profesionit të mësuesisë, është një akt më vete. Sepse përpos faktit që ti duhet të tregosh më të mirën nga të gjitha vlerat, nga ana profesionale që mbart, duhet të kesh shumë aspekte të tjera njerëzore që përveç se i ke për vete, duhet t'u përcjellësh edhe atyre, të cilët ty të shikojnë si lidhur, pavarësisht aftësive të tua në anën profesionale. Unë them jo kushdo është i lindur për të bërë mësues. Dhe do ta vendosja profesionin e mësuesit midis dy termave, zgjedhje apo zgjidhje. Zgjedhje e bën ai në fakt. Cili është këndvështrimi juaj? Është për tepër zgjedhje apo zgjidhje? Për gjithë secilin. Përditshmërinë, apo nëse do të bëja edhe një krahasim kur unë vetë kam qenë gjimnazist apo dhe studente, mund të them që ende kam idhuj shumë mësues dhe pedagog të mi, që sot ndoshta nuk dua ta përdor termin me pikatore, por them se si zgjedhje jo të gjithë mësuesit e kanë parë. E kanë parë më tepër si një zgjedhje. U është dashur një profesion, ndoshta ka patur shumë nga ata studentë të cilët që vite të më përpara, kur u duhej që të konkuronin për të fituar apo për të marrë një të drejtë studimi, degët e mësuesisë, nëse do të bëjmë një krahasim me të gjitha degët e tjera, mund themi që kuota apo kufiri mesatares
Kam patur në shtatarën të ujit, pjesa më e madhe. Kjo është një problem vetë që do sa duhet ta bëjmë dhe do ta bëjmë pjesë të një emisioni tjetër në vazhdimsi. Ku do të kemi të ftuar nga Universiteti i Florës. Po, patjetër, patjetër. Dhe këtu duhet ndarë dhe në gjëra specifike, kemi mësues e matematikës, një degë e cila nuk preferohet sot dhe shkojnë në zonës me një mesatare, përbën një absurditet, pak një konflikt i madh vetvete. Me atë që ndodh. Me shumë të drejtë, jo vetëm unë personalisht, po jam e sigurt të gjithë e klasifikojnë si një zgjidhje për të patur një profesion, për të siguruar disa të ardhura për familje. Megjithatë, unë ndoshta për fatin tim të mirë dhe në përditshmërinë time, mendoj se të kem komunikim me mësues, me profesor që vërtet adhurojnë profesionin që ata. Sigurisht edhe pjesa më e madhe gjithkohë që është në këtë. Atëherë, përpara se të vazhdojmë bisedën, një hapësirë publicitare.